Dup da da ru da ru da da ra ra ra. Pra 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 pra. Dy dy da da r da r da da ra ra ra. Ja ku erdhi më në fund dita e bukur e atij, si i thonë, dita e alfabetit. Le të shikojmë sa të pregatitur jemi në gjuhën shqipe. Le ta nisi si gjithmonë më i bukuri. Erdhi dita shqiptarë të përgjigjemi. Alfabetin ton përmendësh të thot kush e di. Unë se kam problem ta them, por me çfarë fillon? Veç më thuaj shkronjën e parë dhe me çfarë vazhdon? Me çfarë, me çfarë fillon? Fillon me Q si qeveria. Unë them fillon me P si partia jon. Po më mirë ta thotë Basha, në gjuhë është kampion. Alfabetin ta them unë, nuk është se kam frik, por në gjuhë nuk jam aq mirë sa në matematik. Me çfarë, me çfarë fillon? Kemi haruar gjuhën ton. Të shpikim fjalë kemi zakon. Nuk di ma shkrim e as këndim. Analfabet po përfundoj. Në tak perë, në të pëkër, në të pot pot ta. Du dup da da ru da ru da da ra ra ra. Pra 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 pra. Dy dy da da r da r da da ra ra ra.